U zë është farë emocionit me kënë radio. Kjo është konglomerat, unë jam Jursit e Mali. Sot jenam të parin konglomerat, në tonë votën, në vetën e parë me Manjola Loja Bushati. Unë të kam kërku të lista rogave, jo për me të pas sa ke rogën, por për me pas sa Manjola Loja Bushati ishin kë Shqipni dhe kishin vetëm një. Po mirë që kishin vetëm një, ma Loja Bushati s'ke shansi herë, sepse unë në për letra jam Loja vetëm. Po të lista e rogave, shpjegimi që është për mu mrapa, e ven në dyshim komplet listën e rogave, me thënë drejtën, sa unë aty rezultoj si shitse. Ban shumë o shumë se ka që pranej në sot, vetëm e Manjola Loja Bushatin. Njënër njerëzi që e ka një mu shumë këtë, leta quim podcast, leta quim emision, leta quim qatë do në na, kjo është një në dëshnit e mija të para. Edhe Manjola ka një kritike shumë e mirë, shumë e fortë, shumë synuese të kjo gjaja. Edhe ka një mu me vendosa themelet forta dhe të mirë në këtë gjo. Më vjen mirë që e ke pak kështë. Po kritike shumë e mirë, ama dhe me të ba një milion pyetje se si duhet me e ba dhe pyetje që të formoshin edhe kanë formu këtë emision që ishën themelet veta. Para se me fillu sot në shtatë, unë ishë të bëjë e që shkurt në Manjolën prej të një ekspozit që vizitu me sot. Dhe... Mas i pami muze, me i shpejtësis këter. Kam përshtypjen vetëm në Shkodër mund është mi bë këtë gjëna, jo sepse vetëm Shkodër ndodhin, po sepse vetëm Shkodër janë edhe kaq afër. Kështu gjeografikisht edhe ti arrin për gjysore me pami muze që ishte shumë i bukur, një ekspozitë që ishte shumë interesante edhe me sa i marr këtu. Ju gjatë këtij emisioni do të kena një pjesë ku ne lajmërojmë edhe vjen kulturore, edhe artistike, edhe gjëra të rëndësishme që janë në qytetin më të mirë të Veriut. Dhe kur përmendni qytetin më të mirë të Veriut, Manjola sot ishte zhgënjur për këtë qytet. Ja, unë nuk jam e zhgënjyme për i qytetit, unë kam shumë qef mës me etiketu, për shumë unë nuk mendoj që Shkodra është qyteti më i mirë i Veriut, sepse për se cilin për nesh mund me kenë qyteti më i mirë në botë, po të njëjtën gjë mundën me thanë edhe njerëz që janë prej Lezhit, edhe ata që janë prej Tropojet, edhe ata që janë prej Puket, sepse cili do njëri lidhet me vendin e vetë edhe për mes jetës ti edhe gjanave që ndodhin aty, mundet me patë si vendin më të bukur ose vendin më kufizus. Unë nuk jam e zhgënjyme për qytetit, asiherë. Unë jam e revoltume herë mas herët kur shoh që tananismat e bukra, shumë interesante edhe sfiduese që individ marrin, nuk arrin dot më përkthy në veprime institucionale, po mesin vetëm gjërat individëve. Shkodra është për shkak të 1 milion arsyeve që ne i dimë i diskutojmë gjithmonë edhe s'po kemi pse me marr kohë me i thënë sot sepse ndoshta nuk jam unë personi adapt për me bë këtë si më thënë për shkrim. Fakti ka tregu që në mënyrë konstante nxjerr individ shumë interesant. Edhe gjithashtu në mënyrë konstante jo gjithmonë i lën këtë individ më zhvillu ashtu siç ata do të doshin më zhvillu. Sepse në gjykimin tem kur fillon një përballje me institucionet, këtu ka një tendencë me të futë mërëna disa kutive që ka herë të rinë shumë ngushtë. Sot ishte dita e tillë për me kuptu edhe një herë që këto kutit vazhdojnë me kenë edhe janë të forta. Me të thënë drejtën, unë kisha sot një trajnim me një grup të rish para dite. Isha allon aty. E di që ishe ti, po flasim për ata që për në njekin. Edhe mas takimeve si ai sotmi, mu më buqet në kry gjithmonë e njëjta pyetje. Si ka mundësi që vajza dhe djemë, fëmijë edhe tri fantastik shoqëria jon arrin me i kthy në burra edhe gra parazit ose të pa aft ose me apre andrat në këtë farfeje si që apret në mënyrë të vazhdueshme. Kjo është gjë që mu më shqetëson. Kjo nuk e bën vetëm ky qytet, nuk ka të bëjë, është ndoshta situata në përgjithësi, në shumë, do të thënë ka shumë gjëra që mund të ndikojnë, po për jetimin im ishte sot ishte këtu, sepse gjatë tan ditës un shoh gjëra shumë të bukura, unë di që në radio dhe zot më bë reklam, po prej momentit të parë që del në mjes ti mundesh me konsumu një ushqim shumë të mirë, me pi një kafe shumë të mirë, me pa një ambient shumë të bukur, me taku dhe të ri shumë interesant, me pa një muze që ishte shumë reslans, me thënë drejtën. Me pakët hapsirën e re të artit që ishte krijuar në një lokalit. Pra do të thënë ti shef që ka pafund ide, njerëz të ri që dojnë me prodhu gjana.
edhe shef më sen që përballë përgjithsisht ka institucione të ngurta që nuk janë fort mbështetës ndaj kësaj gjëje. Kështu që më lejo të them që ti personalisht, po edhe të gjithë ato që marrin përsipër si ti, duhet më uni shumë falënderues për Radio Shkodrën për shembull, që është një institucion tradicionalist, po që hap dyrt për gjëra të reja siç ti tenton me bë konglomeratin, ëh, domethënë duhet me kanë realisht falënderues, edhe unë ju falenderoj dy fish, edhe se u hapi misioni, po edhe se më dhat mundësinë me kanë para e ftuame. Sinqerisht, do të thon bravo Ergysit që duke ardhur nga nuk ka fut një kuti as mua se misioni ka kanë një dorë madhe dhe e lirë. Po pikërisht pra, kjo është krejt. Frikë madhe me të bënë kaq lirin këtë gjë. Fix, po unë vazhdoj me mendu që kur ti je i lirë bëhesh shumë më i përgjegjshëm. Mm-hmm. Edhe prandaj them duhet të falenderoj Ergysin sepse mendoj që njerëz individ ka shumë që përpiqen me të ndihmu, po institucionalisht më sa gjërat vështirësohen. Kështu që me bë përvoja në radio në një moshë të re si kjo jotja, është një gjë shumë e mirë, edhe mendoj që ke shumë gjëra më mësu këtu. E këtu unë nuk kam hasë lë asnjë experience procedurale apo administrative apo institucionale fatmirësisht. Qoftë kjo fal Ergysi, qoftë kjo fal institucioni, qoftë kjo, nëse do një bëj gjërat më të lehta, faleminderit gjithkujt. Por apo unë aman rri mirë se di që të dëmë qafa. Po, në që mu kishte, s'kishte me mdhin qafa, ba me ne unë mirë, unë ishtu se flas me dur, me kom, se rrish tremt, pra ne i përfundoj që i mdhin qafa. Edhe, kam përshim që dyrt këtë dhim qafa dhe për të në gju kangën e Gëndë Salihut, cilin në anime pare se më hinë transmitim në Facebook. Ja, mare, edhe... Gëndë Salihut më banë kur me mdhin qafa. Nuk po nështë ta emocionohesh. Emocionohesh, po, emocionohesh. Kanga ishte... Lufta është bache. Mm. Lufta është bache, shifteshi, publicitet që mendej unë drejt, si thot mjeku, du të mendej kështu. Probabiliteti që unë mendej kështu një jetën teme është, nuk di se sa i vogël, kështu që, por i ashtu si di mendej bashkë me dhimin e qafës përfshi. Okay. Po kthejna te Genci. Genci është një artistat shumë interesant shqiptar. Këngët jam unë pëlqejnë shumë. Grupi ti, Cute Babulja, që sa është ma, po që unë shpresoj shumë tjetë mundësia që ata të bajnë një ribashkim qoftë edhe për një natë, edhe të kena mundësime një gjuhë prap, janë shumë interesant sepse janë artist të angazhum edhe që me këngët e tyre edhe me filmin që ata prodhojnë, me poezinë që shkruajnë, me gjithçka që arrin me bë, përcjellin mesazh shumë. Lufta nuk është baçe. Lufta është baçe, thot kanga. Lufta është baçe. Është baçe, nuk nën kupton luftën. Është diçka e mirë dhe kam kuptuar. Jo, jo, lufta nuk është baçe, kishte më kanë shumë e përshtatshme për luftën që po jeton Europa sot. Kurse në kangën e Gencit. Jo, Maria, kanga e Gencit është një histori dashurie, kanga është shkruar me sa unë di dediku historisë ti me Kaltrën, okay. Me Kaltrinën, që mm-hmm. sot është bashkëshortja e ti, ka një regjizore, po, Margo. Margo, si zëmo. Edhe është një regjizore shumë e mirë me një film të sfundi shumë suksesshëm mbar botën, shpresoj shumë që të kemi mundësi ta shohim edhe atë shpejt edhe në Shkodër. Vera në kërkim të detit. Dhe është, më thënë, lufta është baçe, është një këngë dashnie në fakt. Po, okay. Mu më rrinë shumë për shtatë teksti, sepse e menoj një ashtu realisht që me kanër hatë nuk është më gëzu. Këtë ma thajet e vojësit 2.4 minutë shkur më njëse, kur të pyta për tre kongë të tuja, këtë që këshim dërshme në gjukët emisione, dhe lufta ka e ka bache. Yes, po, edhe nuk është më gëzu kur jere hatë. Nuk është më gëzu kur jere hatë, edhe kam unë sa të marrë është më gëzu, kur je rehat, edhe zot më ai rehat asë sekond pikpyetje? Po jo, mos e dëgjoj, varet kujt i thua rehati. Për shembull, un mendoj që ose të paktën ashtu e shafon, që te kjo kanga flitet për atë ujin e qet që fillon e qelbet, dhe që ti mendon se je rehat aty mran, edhe rrin pa ba asnjë gjë. Në këtë kuptim, domethënë, mos mendoj rehat, nuk bëhet fjalë që ne jena njerëz mazokist. Që nuk dona mu ull një herë një vend të rehatshëm edhe me ne edhe me shiu diçka të bukur, nuk është diçka këtu ide. Po çfarë të them, që është me shiu të bukur, itesh Hana Lloj, jo, Hana Bushati, lutem. Hana Bushati, që është
mes një emisionit radio të një cep i dhomës tonë, ku ne po bëjmë këtë emision të ledu një liber. Hanë se ko amë liber të luden? Rëfenja zënjusë që gjithë ditur, më thonë, dikush që ledzën, nërko që të minjë emision radiot, është një kënësie, pa, pa, më. Nërko që nuk ledzën. Pak si këthim në kokyt, më se thuj ma e shkrenarit, kam thonë disa herë. Përgabim. Do mësoj si me bëma mirë. Hana kishte qef marë me pa radion prej afer, edhe si funksionon një emision kur nuk je protagonist, se diri deshë në radio ka ken, vetëm kur ken eftu me vetë, edhe jo kur është iftum dikush tjetër, me pa çanoll ndërko, më pëlqen shumë që Hana e ka këtë sensin e vëzhgimit, edhe me që kjo është një mundësi që krijohet pa bazhurm, se po mos e thoshe ti kërkush do ta merrte vesh që Hana është këtu. Pse jo, Hana është këtu edhe jeton me ne bashkë emisionin tonë të parë, edhe për shembull siç i kujtoi un, edhe ju tregova edhe sot në trajnim që në herët e para që un kam marrë në radio shkollore, un kanë vogël krejt 9 vjeçë. 9 vjeçë. Edhe visha me bukë me sallam këtu te radio. Prit, nuk visha me bukë me sallam një herë, erdha me bukë me sallam. Gabimi pa përsëritje. Edhe ishte Tonin Fishta, e du fort Tonin Fishta, na është një prej aty në njerëzve që ka përcaktuar fëminin teme. Ka punu këtu në radio, a i thot vedit gjyshi festivalit, se në festival të finjive ka kënë qysh për festivalit par, të shash në Italia dhe është për e ty në njerëzve që, adin, në është asë lidha si sënë, po t'i thjesht e njën afer e dënë fërt, edhe a i më foli, nuk më bërtiti, po më foli, se ku më e marrë me të bërtiti, se kur dikush të bërtet t'i bashkë me nerva që a i të bërtet, edhe zbezdis aja që atë u thonë, zbezdis fakti që a i për bërtet. Po kur të flet dikush edhe të venë, si më thanë, të prejkë në seder, është për mua shumë më traumatike. Mu po më bërtiti dikush thjesht se ni, që atë u thanë edhe i kje edhe la me bërtit, nuk ka problem. Po kur dikush më flet me më tërhek vëmendjen edhe po më kritikon për atë që po bëja, aty do më thanë e ka marrë tanë vëmendjen teme. Edhe zotin të njini ishte fiksin shtu, i unë isha ne ka në tjetër. Nuk isha këtu për i të zotë më hangër këtu, po isha të hangër buken atje mas shkollet, sepse kisha me hynë emision me Merita Qoben, me një tjetër kështu ikon të radios edhe njëri shumë të rëndësishëm për fëminin të eme. Edhe më foli që si mund të hahet, si më thanë radio, si mund të futesh në studio të radio sa dvite era, salam. Edhe kështu ko tjera, me kujtu atyune që në ndëgjojnë sa... Sa e ma dhe jam on. Që jam nostalgjik, po unë hala kam shumë me marak me kuptu për teja si shumë ma dhe si shumë, o zotë ku lezova si vini manjolës, liber që ti zdi që kam jakop marë në kam jakop anën. Kjo nëllë se ti s'ledzën shumë, pra nejta duke frikshme si vje jemë, se sa është gjithë frikshme. 5 faqe si vi të shkru me fond 2 mleq, që unë kuptova shumë ma shumë se disha për teja, edhe ti ki bo shumë, edhe sa qef është me bo shumë, po si duhet me pa në city për shumë, si me kritiku këtë qytetin city, edhe si me kritiku, edhe si me luftu njerëzit. Po unë nuk mendoj që duhet me ba si unë, hiq. Po unë kam qef me ba city. Po mirë marë, një gjë, na nuk kena nevoj me dublu njën i tjetrin, na kena nevoj me kenë plotësus njën i tjetrin, me kenë komplementar me njën i tjetrin. Unë kam ba shumë, po thu ti kam ba shumë, me të thanë drejten unë mendoj që kam shumë atë e për gjana me ba edhe... kam shumë rrugë me ba për para, shumë gjëra të tjera. Për shembull, aty te muzeu që isha pak më përpara, te muzeu i Gruz, që ishte një muze i përkohshëm deri me 31 mars të afër kinema Millennium, kush nuk ka shku me pa, duhet me shku me pa. Ishte më tham shumë interesante të bëhet me reflektu, edhe po hapi vetëm një parantezë të vogël. Për mua aty është shokuese me pa që te dhoma e krimit është një vajzë që kam pasur në klasë, edhe që është vra prej bashkëshortit të saj. Fildesi është shokuese me pa që është dëshmia e saj aty. Edhe më së ndajna është kaq e gëzuar me pa që te gratë suksesme është Gjeni Italia, e mojmën kur ka lindë, me pa që është mjek e realizuar, është një lloj kënaqësie tjetër. Me të thënë drejtën, atë i thash edhe vajzës edhe e shkruajt aty te ai muzeu univa pjesë vetë e pa, domethënë, pa kanë pjesë mbrenda muzeut, ti nihesh pjesë të përkasin gjanat. Po shkova me nanën, edhe pau që i kostumi komtar i shpis të unë ishte i vendosën aty. Po që farë qefit me pau që i thote, këtë kostumi në ka punu me dorë nana dhe ka qëmis për punu. Po pikërisht pra ne i them, se cili gjenë atë pjesën e vetë, pra ne i duhet mi pak të gjana. Të muzeu? Po përpishe me thanë që të muzeu, të videoja e fund, kishte një këndvështrim migrate sukseshme, migrate arrituna. Sot, të një faqe në Facebook, gëgnisht,
një prej shoqeve të mia të gjimnazit, me cilën më thënë drejtën jeta na ka ndarë dhe nuk është se jena taku shpesh. Ajo është një mjekë shumë e mirë, Teona Bushati. Teona ka bërë sot një postim për mua, edhe ishte shumë lezet, të thënë drejtën, me pa dhe me marrë kështu fjalët e mira që njerëzit kishin shkruar dhe ato komentet e bukura. Po i thash edhe Teonës, po ta them edhe ty, unë nuk e rreshtoj po hiç vedin si në një njerëz që ka bërë shumë ose një njerëz i suksesshëm. As i fije, dhe kjo jo për modesti. Në është ta thjesht për atë që amenoj unë që i duhet me ba për para. Sepse ti ki thanë që kur arrin kulmin, ti e lën gjanë. Kështu ki thanë të njëna prej podcasteve tira që ti ki marë pjesë, edhe the po, që kur arrin shumë, njën detyrimin edhe përgjësin me, që... Me fillu një gjatë rej prej fillimit, po. Kjo të kam, më thanë, shumë pak gjana nuk kam lanë unë në kulmin e tyne, dhe këto janë gjana për cilat mendoj që se kam rrit kulmin halas, që ka halas shumë gjana të bukura me ba. Edhe me thënë drejtën se po del kështu si shumë deklarat romantike, po mendoj që e vetmja gjë lidhje e jemja që nuk, si më thënë, nuk ka psu këtë arritjen kulm edhe më sëndajna unë mu largu, është mardhanje e me dëshurisë. Kjo mendoj që se kam rrit hala kulmin e vetë dhe vazhdon se ka përdit kulmet vogla për me mrit. Për gjanave tjera, e bëj shumë shpesh këtë gja, kur ka një hapsin, kur mendoj që i kam dhanë që amune me dhanë, edhe që ba me nej ma gjatë aty në është amune me pengu ma shumë se sa me në mu, po, qohem e ikje dhe filloj një përvoj të re. Kjo nodhë në fakt, jo vetëm kur mendoj që gjaja kam rrit kulmin në kuptimin e suksesit, po edhe kur mendoj që kam rrit kulmin në kuptimin e përpjekjes. Pra, do të thënë, un jam prej aty në njerëzve njasht fort, mendoj sa mundem u dorzu. Pra, do të thënë, nuk e kam problem mu dorzu, edhe nuk e kam problem me hum. Sa herë kam hum, jam përpjek me mësu prej tyne. Gabimeve të mia, gabimeve të situatës, gjanave që kanë ndodh, edhe me u çu përpara me bëj një gjatë re. Kështu që nëse duhet patjetër me më përkufizu, kisha preferuar shumë me thënë që Majola është një njeri që përpiqet. Okej. Okay. Edhe një learner by doer apo by doing. Pa. I learn by doing, thotë Majola që un mësoj duke bëa dhe bëj shumë gabime sepse më pëlqen të bëj gabime, edhe kështu mësoj shumë mirë, dhe i bëj gabimet me dashje? Jo, nuk i bëj gabimet me dashje, po nuk e mys vetin ba me gabu, kjo është çështja, okay. Domethënë. Nuk jam për aty në njerëzve që them funi bëj gjithana gjëra të mira dhe nuk ndodh që unë me gabu. Kët nuk mundem me kanë as kaq mendë madhe, më fal, as kaq ju e sjut. Sa më nuk është bëj gabime. Ajo që un kam mësuar për vojën time të punës, nuk janë pak vite, më thënë drejtën. Edhe në marrëdhënie me punën, po edhe në marrëdhënie me njerëz në përgjithësi, është pikërisht kjo që prej tanë gjërave që ndodhin ti mundesh me mësu, edhe është shumë e rëndësishme që me mësu prej gabimeve tuaja, mu përpjek me bë gabime të reja, mos më ra 100 herë të njëjti kurth. Me thënë drejtën, mendoj edhe siç po ju thosha edhe sot në trajnim, mos më bë gabimet pa kthyshme që munden me kushtzu shumë zgjedhjet që ti bën më vonë në jetë ose me shqetësu shumë njerëz që dashje pa dashje tu i pas afër ti përfshin te kjo gjëja. Edhe ti më hup fjalët kur. Po ti me punu me skenar, është një me punu me skenar e kam shkruar po një zot sa shumë gjëra din. Jo mor jo, nuk ata gjëra që ti din. Po ti din ta amantesh din shumë gjëra, kjo është e vërtetë gjos. Edhe një nga ata gjëra që ti din, ata ke kaluash kur ke kanë adoleshente. Edhe unë shumë shpesh duke në adoleshent vetë, për qënë si fjallë, por okay, shumë nga të rrume është, në fakt, duhet me gjithë një gjë ma interesante në Shqipë se adoleshent, gati si smunje duke të kërë thu. Ti adoleshent, sa... Po pra ka një këshu konotacion gati negativ. Nuk më pëlqen as mua. Do ta mendojmë, do ta gjejmë një fjalë tjetër për këtë. Por kur thonë adoleshent, na ju adoleshentët e sotëm jeni skandal, ju nuk dini as i sëm. Na kena ditë shumë më shumë se ju. Po kur s'kan fam kështu aman. Ai nana keça. Ja, edhe që duhet në doa në malë mirë? Ja. Nisha, është një liber, a i po më kërkon, është një botim që fletë për mardhanit e prindve me fmit në para adoleshens, edhe fillimi i
fjalia e parë krejt e librit është një pasazh i shkputur nga një tjetër libër i shkruar që thotë se brezi i sotëm po i hum krejt lidhjet me traditën edhe ai nuk po respekton më të moshuarit edhe po përpiqet me vu normat krejt të reja në mënyrën se si organizon jetën edhe prej, do të thënë pjesa prej ku është shkput ky pasazh para se me fillu ky libri ai më kërkon është diçka një ndërshkrim i gjetur një 7-8 shekuj para Krishtit. Do me thonë, kja është një histori sa vet njerëzimi. Gjithmonë, brezat pak më të rritun kanë tendencen me gjetë gabim ata që janë më të vegjel. E të në gjetë gabim? Më të ri. Nuk e din, ka herë, me të thënë drejtën, mendoj që tentoj me gjetë të rritë gabim fell se jena gjelos për ta. I këtë fjallë të thash kur ishim të arrugës, që then në këtë qytet, ose jo vetëm këtë qytet, se këtë qytet për mua është këtu e mentalisht, se në nështë ta kam kufizu vedin, e kam kufizu manën që këtu në gjithë qa dhe këtu në gjarën të më të bukër. Për mua, sepse në nështë ta këtu jetë e mentalisht, po ti the që të këtë qytet po mënojmë një vu ka pakët, se cilët për shkakun thonë shumë shpesh që ti i të bësh shumë me jetën tënde, ti i gjithandaj edhe i të bësh shumë. Nuk është që më duhet që janë të bësh kaq pak, kam kaq shumë kohë, bëj kaq shumë tjera. Po pikërisht pra, sepse vim ta që po thosha unë fillim. Qoftë unë në vetë parë se çikojmë këtë emision, se ti pëlqen të thonë që flet në vetë parë. Po, unë flas në vetë parë sepse nuk më pëlqen të thonë që kjo që them unë është kështu edhe pik. Edhe un kam drejt, asifia. Më pëlqen më thënë që po e them në vetë parë sepse unë e mendoj kështu. Do të thënë e pa me prej mjet, e perceptu me prej mjet, e vëzhgume, e mledhur me atë që un kam përvojë, me atë që kam lexuar, me atë që kam pa, mban me mendu që është kështu, po kjo nuk ka asht. Sipas më konsideruar na këto kapakët që na i vënë edhe. Aman si thot njerëzve që jo, nuk jam të bëhë shumë, ndu me bëhë më shumë. Kam kuptu që si fillim nuk duhet me hargju kohë të i thonë shumë gjana njerëzve, se duhet me lanë punën tane me folë, edhe mos mi këthy përgjigje çdo njeriu që ka një pytje. Duhet me zgjedh edhe cila pytje meriton përgjigjen tane, me thonë drejten, pa dash me bëhë arrogantin ose të pa edukumin, por me nëjë, pra është i fje hollë që ty të ndonë me Pa, mendoj që ti duhet më thënë kur them ti e kam fjallin cili do prej nesh. Pra në vetë parë, unë jam njëri individualist. Unë nuk besoj të grupimet e mdhaja edhe të kujdion se qa. Unë mendoj që se cili prej nesh duhet me zhvillu maksimalisht vedin. Edhe tane gjanët që i nodhin jetë janë gjanët plotësuse që munden me një ku të formimi jotë edhe të e që ti bahesh edhe si ti e për cjallat e që je, por mendoj që nejna individ, edhe si t'il, në duhet mu përpjek me njoft vedin shumë edhe me kuptu që në duhet ne edhe kush janë parimet që ne do në me njek. Ashtë shumë rëndësishme kja, pra që se cili prej nesh me ba një, si me thanë, diskutim shterrus me vedin gjatë tan jetës, me kuptu çfarë don ai me bë me vedin e vet dhe çfarë don me mrrit. Edhe kët me avu, si më thon, si synim afat shkurt ose afat gjatë vedit dhe me përcaktu rrugën nëpër cilën do më bë. Ata ta tham një gjë, na kena folë të premte nade, mos gabojm si dje për një javë, na kena folë 20 sa minuta në telefon. Mos gabojm 20 sa minuta për protestën. Po për protestën. Mm-hmm. Edhe ti thaj që duhet me vendosë oparime. Edhe atë ditë, unë isha të protestat ajtes, dhe kuptoha që duhet me bëti që ashtë si, duhet me një peshën e këti qytetit gjatë jetër, që unë e kam një protestat dhe kam shkrua dhe kam thënë për mandat në emision. Duhet me një peshën e këti qytetit edhe Luigi Gurakuq që ka thënë që njëri në këtë qytet nuk mundet me bëhë vetëm një gjë, në këtë Shqipni nuk mundet me bëhë vetëm një gjë. Edhe unë e niva peshën asoj gjatë që duhet me revoltu, duhet me thënë njerëzve që hajde më bëjmë diçka ose qoftë edhe unë kry, qoftë edhe tu gabu, po nuk mundesh mi drejtu tjertë edhe tu gabu. Prandaj të marrë ty në telefon si një këshilltare pa pagume jam, ja? Si një zakonisht marrin lek, do thonë, japin lek për me marrë këshilla, por unë s'kam lek. Si kujton se jetoj unë. Po unë s'kam lek. Edhe ti më the që duhet të vuca parime, po kur isha
Gjithashtu fola edhe me një burr tjetër të meçëm të këtij qyteti, i cili ndoqën në mision një pjesë tjetër. Mhm. Edhe fola edhe me një burr të meçëm të këtij qyteti, dhe më tha çfarë gjëra të tjera të meçme. Edhe unë unë mundova, po i bashkova prej në xhek, do të thon ton xhekun, në vend të më fjetë në xhumun, në flaj kur xhum xhek, por ton xhekun në kalova tu me nu, se si do të kërë revoltin të më të mandshme, dhe këtë revolt do të çoj para, edhe do të jemi mirë në çipaj, do të organizoj njerëzit mirë, sepse nisha sigurisht edhe tyra jame që hajde mëse nuk është okej këtë rritja qmimeve. Edhe aja që nolli, aqë që dolan protest, edhe isha të në kry, edhe u ba një imajji pa detyr, i pa dashtë një protestet. Kja biset, lënë të thamel një gjatë tjerë për këtë emision, që të mand këtë emision dhe tanë njerëzit që synën e pas këtu, unë synën e më rrit vetë, edhe mësu vetë për josh. Edhe ju, gjatë këtë emisionit, mi u pas si një me bë një bisedë cilën nuk kam kohën ose nuk mundem të bëj njëtën e vërtet. Po mundem të bëj këtë jetën virtuale, sepse s'mund të bëj kështu pyetje është njëtën e vërtet. Justifikimi jam i këtu. Edhe te revolta nuk mund shumë shpreh revoltën ndaj të vërtet, sepse influenca ishte gjithëmëshme që ti duhesh të bëj kështu sepse kështu çohen njerëzit, kështu bëhen njerëzit bashkë. Edhe nuk mund të marrit parimet e mia. Edhe pyetja parë se si marrin parimet e tuaja, po pasën influencën e jashtëzakonshme për jashtë. Edhe pyetja e dytë është se si krijohet një kulturë reagimit ose se si bëhet një revolt. Se si bëhet një revolt e mirë. Shifa. E para, për më kthyte ajo që tham, u qysh kurs jam në zyrë sociologjie me ditë. Qysh 20 vjet. Po ajo që po thoshim pak më përpara. Unë mendoj që të rit kanë sot mënyra të jashtëzakonshme informacioni që nuk janë aq lehtësisht menaxhueshme për njerëzve ma të rritun mosh. Të rritë, prej tani jetës tyne, kanë shumë më tepër energji se sa njerës që janë ma të mdhejnë mosh. Ata që janë ma të mdhejnë mosh, kanë përvojën jetësore shumë më të madhe se sa të rritë. Dhe unë menoj që në qofë se midis brezave, ne nuk kuptojmë që nuk është një marrëdhënie unë të mësoj ty, po ne mësojmë njëri tjetrin, pra unë marr prej teje. Tjerë t'jep shembull edhe jo moral. Po sigurisht. Them pra që midis brezave duhet me ecë përpara të mësu prej njëri tjetrit dhe të pranu që secili prej nesh ka të mirat edhe të këqijat e veta që duhet me kenë, si po thoshim edhe në fillim, plotësues të njëri tjetrit. Nuk mundem unë me hyrë një klasë dhe më thanë ul në të shiju se ju s'dini gjë, se ju jeni 15 vjeç dhe unë jam 44 dhe e di unë. Jo, Maria, ju mundeni me ditë shumë më tepër se sa unë. Ama unë disa gjëna i di nështë ta më mirë se ju për shkak të përvojës edhe të punës edhe gjëna, kështu që më ndihmoni çapo ju them unë, ju ndihmoj edhe unë ju dhe të bim bashkë të një e mesme për bashkë. E para kjo. E dyta, si për me mësu edhe si për me reagu, unë mendoj që shembulli është gjaja më e mirë që mundesh me ba. Kur ne po flisim për protestën, unë thash ty edhe po i them shumë shkurt edhe këtu atë që unë mendoj. Jam shumë dakord me protestu, është e drejtë themelore. Jam shumë dakord me kuptu dhe me mirë kuptu tanë atë pozicionimin që një njeri ka kur është në protestë, sepse njihet njeri rëndësishëm edhe përfshin vala edhe ty duket se i të bën nami në atë moment, edhe jam shumë e qartë me këtë gjë që ndodh. Ajo që unë them gjithmonë është që revolucionet bajnë shumë më tepër rrëmuj se sa duhet. Okay, dhe ne jena evolucion, nena duhet evolucion, nena duhet evolucion, absolutisht. Ne jena një shoqëri, ja këtu na them e kam bindje këtu. Ne jena një shoqëri që kena kaluar një periudhë jashtëzakonisht të vështirë të diktaturës në Shqipëri, dhe një 30 vjeçar jashtëzakonisht të vështirë prap. Sepse unë mendoj që ato që kanë problematika të shoqërisë shqiptare gjatë komunizmit, një mënyrë ose një tjetër, janë të përcjella prap sot. Po dhe që ka nëllë para komunizmit, na, une ti sot tregove të trenim, kam një kaqë shumë edhe kam shumë të na edhe, i majnë më të në që ki thonë, se kur ki kënë ti në gjimnaz, kishte vajza që u fejoshin, në sot njëve vajzë, kaqë shumë vajzë që i vishin edhe për rrethinave, po edhe për qytetit, edhe për lejshet, edhe historit e vajzëve me cilat më tha që i trondit,
që duhet më feju qysh ndjek ose që duhet se s'vën më martu ose më feju 18 vjeçë. Për te i gjane, po prandaj po them, pra do të thënë, bëmë hy historisë tonë, ne jena një vend që kena kalu trauma të vazhdueshme, që nuk e kena të mirë formuar, si më thënë, traditën e edukimit, edhe të kulturimit, edhe të pavarësisë ekonomike të vajzave, edhe të respektimit mendimit të rinjve. Do të thënë, ishto ka ndodh në mënyrë të vazhdueshme. Nuk mendoj që një, më thënë, nuk, ashtë pohym një tem shumë të madhe, nuk di sa ashtë emisioni jo të sa duhet me hyte kje tem. Unë mendoj që ne jena një vend ku ashtë shumë e fështirë me bërë revolucion, sepse kam shumë frikë që bjen revolucioni, ja? kam dyshimin që revolucioni bjen një gjohë më keqë sa jo që ashtë, kjo është problemi, sepse ne modelet që kryojmë shoqëni dhe që kena ushqyme shoqënin ton, nuk i kena të mira, nuk i kena të mira, e flasë mënyrë të vazhdueshme këtë, ne kena problem me shkollën, shkolla nuk është e fortë të ne, shkolla është shumë e fështirë të ne, dhe më thanë mësusit nuk janë pozicionin që duhet me kenë. Që me bëj? Me ndryshu, mos më anku, me ndryshu se cili ka pak mrena mënyrës vet për dit, me dhanë shemullin e vet. Pra ne unë them, unë nuk një nevojen mi këthy përgjigje njerëzve, mërë hiq, ose mi myll goje njerëzve, me bë këtë që ti myll i goje njerëzve. Hiq, pra nuk kam punë me njerëz, unë e kam përgjegjësinë edhe të më dhanë kërkesën e llogarisë me vedin, me atë që unë du me mërit. Edhe atë du me synu, edhe përpiqem me eduku përmes shembullit. E pranoj kjo të nol ty e shumë njerëz të mirë këtij vendi të vogël ose të madh ose mesatarisht gjeografikisht menërisht le ta thojmë si dush. Kjo të pengon ty që me ndoshta hyj edhe në politikë, ndoshta me pas edhe një ndikim më influencues. Jo, unë nuk kam menuar kur vedin politikë. Ase ka menu në herë politikë. Sepse ti do në nërshu veti herë edhe... Unë nuk menoj që nërshimet vinë... Për politikës. Për mes politikës, me të thonë drejten. Nuk e menoj, biles menoj që sa ma pak... menoj që ne konsumojmë shumë ma te për politikë se sa duhet me konsumu. Edhe më ka lidhë puna... që me i pa ata njerëzit që janë protagonist në politikë në jetën e tyre të përditshme dhe me i pa kur futen taj kostumi politikanit që pritesh se duhet me bë si kur jam me nerva ose si kur zihem me jursin që kam kra, mendoj që ne jena një vend që prodhojmë shumë më tepër politikë se sa duhet prodhoshim, me thënë drejtën, edhe mendoj shpresoj shumë që të vinë ajo ditë që trit e vendit të mos e din kush janë politikanët e vendit. Nuk ju duhet gjë hiç me di kush janë politikanët e vendit. Në ditën që në Shqipëri të rinjt nuk do ta njohin kush janë politikanët, do të thonë që politikanët kanë bërë punën e tyre më në mënyrën më të mirë të mundshme. Sepse kanë rregulluar institucionet, e kanë ndihmuar ekonominë e një vendi, vendin e lënë me zhvillu, edhe njerëzit shohin punën e tyre pa pas frikë kush është në politikë apo e ruaj vendin e punës, kush është në politikë a po vin investime në një qytet se ashtë asasht me një kra politik, po të them, ardh ajo dit, që trit e një veni nuk do të din kush është qeveria e ati ven. Unë do të bëj publicitet, jo kështë për i vërtetë, publicitet një rubrik tjetër, sepse për menoll këtë gjajlë, për mos në pas këtë rasin që unë do të lexojtesh, në duhet një ndikim për politikë, se një ndikim institucional, se një ndikim administrativ, me pak njim për njerëzë që janë pak në pushtet. Aja që unë do të lexoj tesh është një histori e shkruar për Olit në Kanada. Edhe... E një folin, e du fort Olin. Po ta, në du në fort Olin. Mosu një e vetë mja. Desha me ba një batut tesh, po kam frikë se do të parëgjikoshin, se desha me thanë Olin e dënë fort edhe gjithë dhe qenë e gjithë domitë, si jo ma nështë. Që të lexoj edhe ta nështë ta diskutojmë pak ma vonë. Historia Lornes. Ju me siguri nuk më kujtoni, se unë kam kenë si shumë qaj tjerë në këtë qytet. Historia jeme fillon pikërsh këtu, në shkallë të Radio Shkodrës. Fillova me hub gëzofin në Bukurin. Lëkura jeme është bëa plët varë prej smumjes. U bori radio si ishte i vetmi vend ku njëhesha sigurt,
si nuk kanë me më përzon. Gjendja jeme sa vite ranohet, po askush nuk duke se të pun vitën nim. Bile shumica friksoheshin edhe largoheshin prej meje. Është punë e vështirë kjo me njerëzit. A? Është punë e vështirë kjo me njerëzit? S'kam kënë qenë. Një mramë e prillit, dy vajzë jam janë afru me pakushim. Pa me nuk gjatë, morën me vedin makinë. Jam gjetë në borën e një shpia Shkodrane. Aty mund nga me lidhën e qetë bebet e mija, cilat janë adoptu për një familje strej. Ma vonë kam një gjuhë besedet e vajzëve, si ishte hap një strej e rej për qenë. A dini ju që unë kam kënë që nushja parë që jam strehuta jo streja. 8 vite gjata kanë kalu për asaj ditët. Kam pas shumë shoke shoqe si unë që vishin edhe janë largu. Vetëm unë s'kam kënë gjatë gjithë kësaj kohë të adoptu. Vragat e mija në lëkurë nuk ishin tërheqëse për vizitorët. E me gjithatë, unë gjithmonë kam prit me gëzim. Lumturia më e madhe ishte kur vishin vullnetar për me na ushqy. Herën e kaluar nolli diçka që nuk e kam prit. Vullnetarja par, e Animals Need Me, ka hyp makinë dhe më ka qute veterineri. Aty më kanë pastru dhamt e më kanë vendos një mikroqip. Bana dush për herë të parë një jetën teme. Mas 2 vitesh, wow, kam hyp në avion. Sa ultimi gjatë që ka kenë. 22 orë ma vonë jam gjetë në Kanada. Nuk me besote tashma që isha një familje, që kisha shtratin tem, që kisha me dalë për ditë nade, me bagjiro që kanë më përkodes ka qmire për mu. Po kujtë jam erë të meni se kisha me shku mirë edhe me një micë. Jam falenëruse për tanat mija që gëzoj sot. E uroj që tanë që nështë të tjerë të kenë pot njajti në fatë. Na qejtë e rukës, hina po njaqë të mirë edhe të zhumë pësat atë dyqaneve. Në bilës vim falas. Ja, ju vetëm duhet me na prenu. Kjo historia shku për Oli Perot, vullnetarja edhe shpirti Animals Need Me. Edhe në përmjet këtë historiet na promovojmë fort në konglomerat që me pas një dashamirësi më të madhe me kafshëve të rrugës edhe një ndërgjegjësi më të madhe dhe një zemër më të madhe për gjatë asaj që shohim vetëm rrugës, vetëm si ata që kafshojnë. Na i tash hasme një episod ku mezi kaluam me taja rrugës sepse kishte çej që një incident. Një incident. Por prapse prap llojet e gjanave që ndodhin janë të ndryshme. Unë e di që ju s'keni as qeja smic në shpi. Ja, ne nuk kena as qena smic. Kja nuk nga bërë një ma pak dëshamirës në i kafshve se sa ata që kanë. Unë e tregoj në njërë dëshdush me një histori se si një ish kolegja jeme kishte një mic në shpi edhe qote shdo 3-4 muj me operu për me i heqë mundësin që ja me lin, masanej për me i heqë mundësin që mi u rritë sajtë sepse i prishte perdet. Edhe mësa nëjë së fund mi të morri me vedi në Austri për me i ba një operacion për kordat e zanit se mja ullite fort në shpia dhe bezdiste. Kështu që për tane gjanat me nëjë që ka 2-3 pikpamje. Që në dëna tamen? Që do me diti prej mejet? A ka problem real me qenjt në Shkodër? Ka. A është vetëm në Shkodër? Nuk është vetëm në Shkodër. Në Shkodër është i dukshëm sepse në përbashki tjera i kanë ra shumë më shkurt edhe i vrasin. Edhe me që në Shkodër ka një qenër të majtën prej vullnetarve, me sa unë di dhe kam folë disa herë, mushën edhe makina me qenë dhe bie në Shkodër edhe i derdhen, si me thënë, Shkodër si përgjegjësi. Edhe këtu ka njerëz që janë edhe dëshamirës, ka edhe njerëz që janë totalisht kundërshtues, edhe ka edhe histori si kjo e Lornës për atë qenushin tjetër që ishte te kuqe jam duke të ishte te kuqe është në Kanada te Marubi dhe shkoi edhe ai në Kanada. Por unë përpishem me kanë pak eftof, me të thanë drejten, edhe me pa që me kanë krejtë ndërgjeshme që këtë historinë ka shkru një njeri edhe se ka shkru një qenë, dhe kënë nuk është këndvështrimi një qenit. Unë nuk marë përsi për përthem me folë për një njeri tjetër, jo më për një qenje tjetër. Jam pak ma e kujdeshme në këtë drejtim. Dhe a duhet mu marë bashkia Shkodër me qenjt në Shkodër? Sigurisht. Puna është që në gjykimin tem bashkia Shkodër, si shumë bashki tjera në Shqipëni, ka aq shumë gjana mu marë, edhe mendoj që gjaja e parë që duhet me bërë çdo njeri kur është drejtuesi një institucionit, është me kuptu
ç'a mund të bëjnë të thanë po, se me thanë jo e kanë shumë kolaj edhe me dvu këto kapelet e kapuqet e kapak, ç'a po thoshim, jo e ke zbajt e ke dënë kohë, ke smunën e kështu. Mendoj që gjaja e parë, për me dhanë shemull, do të thushti, apo mnin mu sot kryetari i ri bashkisë shkollën në botë, jo, por po them, fjalin teme. Po, s'anin emisionin. Po, po them, që përshë, ç'a kisha bë unë, bë me kenë, nuk kam me kenë kur, nuk kam me u përfshi kur në politikë. Nuk kam u përfshi kur në politik, sepse unë jam i njeri... Po ja bëa pyetjen, thasë sepse. Shumë i drejt për drejt, jam një njeri që nuk mendon një gjë tjetër dhe thot një gjë tjetër, edhe jam një njeri që e fus shumë pasionin edhe shpirtin të ajo që bëj. Po kështu shdu, edhe kështu nuk duhet me kanë. Këto nuk duhet me kanë politike, sigurt se për ndryshe nuk arrin me bëjt asnjë gjë, por po them që kur ti merë përsi për diçka, mendoj që ti me tregu shemullin tanë, ashtë që me fillu me bëj gjanat më të thjeshta që mund bëhen, po që japin një shemull që gjaja po ndryshon. Për shemull, a jena i ton radio, gjaja e parë që unë kam vërë e kur hap radio, kur, jo kur hap radio, po kur Ergysi u vë ndritim, pa e ditë që Ergysi ishte ndritim, ishte që pash që radio pa, ju hap faqe në Instagram. Ko pasë një dhe logo të rejtë dhe me të dira. Dhe desha me e thanë këtë dhe herën e parë që erdhe në Shkodër, pash që Radio Shkodra i tu mes ty në nërtimeve arsye tjetër pa, keme pa, me fol një herë tjetër, kishte një tabel të re, dhe këto do të thushti aprunën në ndryshim të madhë. Jo more, po këto janë gjëra që ti mundesh me i bë qysh ditën e parë. Dhe ti tregon pra që mundesh me fillu me bë gjëra të vogla. Dhe është shumë e rëndësishme me tregu që ti tën me nërru diçka. Përpiqesh me i përmirësu gjanat. Kështu që nëse do të kishte këtë lloj qasjet politika, pa diskutim që në Shkodër duhet mu marrë me qenë të rrugës, pa diskutim që në Shkodër duhet me pas kursi bicikletash, se është turpi dheut që ka kursi bicikletash kur kalon bypassin të Pelen që është rrugë kombëtare dhe ka dhe i dhënë aty me bëj xhiro me bicikletë dhe nuk ka kursi bicikletash në Shkodër. Ta bëjmë debat shkurt. Pik pyetje. A kena kohë me bëj debat? Më thuaj pa. A kena kohë me bëj debat? kena, nani, forca. Okej. Okay. Tash unë jam të marr me kauzën e bicikletave. Edhe kam taku ca njerëz. Edi. Ca njerëz që marrën në këtë çështje. Në këtë mendimin tem, pak skeptik në lidhje me atë që jam të bë, po e shpreh edhe te konglomerat që është një shtresëzim gjëra që mund të na fol për shumë gjëra. Para se me kalute një gjatë tjetër që nga duhet me diskutu bashkë. Tesh, unë Shkodër, me sa kam kuptu, jo mendimi jemi ky, por mendimi dy njerëzve që më formunën këtë mendim, ashtë që ne nuk në duhet në fakt një kursi bicikletash. Ne kena një kulturë një aqë të mirë, komunikimit mes makinave, bicikletave. Ku more njerëz... keni komunikimin se ju të luni edhe mensh me këta? Kush janë këta njerëz që mendojnë që keni mënyrë të mirë komunikimi? Unë njofë pa fund njerëz që nuk jetojnë Tiranë, që vinë në Tiranë dhe që vinë në Shkodër pra, me makinë. Ai na të bë këtë gjën vetëm për hir të ecjes në biçikletë me për hir të pasjes kur një kursi të biçikletave sepse ne na qysh ka herë qyteti biçikletave dhe duke na mirë me një kursi biçikletash. Po kjo nuk është çështje duket more. Na duhet. Po sigurisht more që të duhet, sepse në Shkodër momentalisht përdorësit e biçikletave që bravo ju qoftë që i përdorin, ecin me mungesën më të madhe të kujdesit. Po, okay. Ti si sociologe. Po le të marrim si sociologe, unë si njëri që pres rrugën. Bëmi ndo këto tre komunikimet, njerëzit janë tani ku në telefon, njerëzit janë tani ku në kompjuter, kjo si pasojë punës së zhvillimeve, edhe bëmi ndo, edhe bëmi zgjedhjes kisha më thënë, okay. Se tre çerek u rrinë edhe para telefonit pa si punë më bë. Okej. Okay. Sigurisht, por kjo no. Edhe tash ti bëmi ndo, edhe në ecjen që duhet më bëse s'bën, po nuk fillojmë me ecjen metaverse. Edhe në këtë ecën që në duhet me bë, po fut me njerëzit këtu, njerëzit që ecin kam këtu, njerëzit që ecin makinë këtu, edhe njerëzit që ecin biçikletë këtu. Te po mesin pa fol me njëri tjetrin, këtë do të thonë? A do të mesin këto njerëzit pa komunikuar pikë pyetje? Qysha nuk e mendosha që dikush mund ta shifte në herë kështu. Ky sa mendim jam, ja, këtë më kanë thonë njerëz, edhe unë okay. Do të thonë se do të më bëj kështu. Ne po i hedhim njerëz në rrugë, le të vrasin njëri tjetrin që ata komunikojnë. Ata kuptojnë që janë të nol jashtë shtetit, që janë të hek kursitë biçikletave, apo janë të hek. Nuk e duroj dot krahasimin ton me jashtë shtetit. Mirë, po, okay. A dim se nuk e duroj. Se ne nuk jemi as jashtë shtetit. Sepse na duhet me kuptuar që shumicën e gjanave duhet mi bë këtu.
kam shkuar në Austri edhe kam pa këtë gjën, po kur e kam bë këtë muhabetin në Vjenë, kam pa që kam kënë të e bë këtë muhabetin përballë një universiteti që ishte 1500. Te ai universiteti 1500 ti mund të ulesh këtu në bordur edhe të flitsh se si mund të ndodhin këto gjëja. Okej. Okay. Në Shqipëri nuk mund të flitsh për këtë gjën akoma. Nuk mendoj që ne na në fazën që nuk po i flasim njëri tjetrit se po ndajmë rrugën Po pak, ishte pak larg pamës me rrugën e magjisë. Më thënë, kjo është... Edhe në bima, më thënë drejte. Po ti e 18 vjeç, s'ke bëhë hala. Njëri rritën më ta ketë shumë kollaj me të bimë, se thot dy argumenta, dy shifra dhe... Po, exakt. Ta mjë gojnë, të ti ishtë të keka, do më thënë. Po më stru që si jam hala 18, se në pra aplikime apliko si ku jam 18. Po mirë, më jem ashtru, si e 18 vjeç dhe mashtru, si një konsisht, kjo është gjë tjetër, pa, hem, thuj. Po, ti më thënë se nuk duhet me bo këtë gjë. Në thonë, ne na duhet një kursi biciklete, shë nuk duhet me elan pa. Ne, si shoqëri, na duhen regula. Okay. Në tanë botën, gjanët funksionojnë se ka regula dhe se njerës edukohen në përmjet regulave dhe në qovë se nuk edukohen, kanë frikë. Nuk e bëjnë, sepse kanë frikë. Se do të marrin gjobë, se do të dënohen. Kjo është një mënyrë fantastike me eduku tjetrin. Pra, sot presim ne që ky njeriu që ecë me makinë dhe ky që ecë me biciklete, të merren vesh me njëri tjetrin dhe ta zgjidhin si thuhet te kursi patentës me marrveshje me njëri tjetrin, pra derisa të presim që të ndodhin kjo marrveshja dhe popullata të jetë kaq e edukuar dhe kulturuar, për momentin po i fusim rresht. Këtej kalojnë biçikletat, edhe këtej kalojnë makinat. Po ti ke për Shkodrën sepse Shkodra nuk ishte më e ftuar vend për me ecë. Po, këtë e kam thënë dhe i qëndroj prap edhe shumë kush sot e kësaj ditë mendon se e shef si metaforë, por nuk arrishe me bëj gjanat që doshe, po unë... Për ty kje ishte vërtet. Për zotin, 18 vjeç nuk kam menu që në Shkodër nuk mund bësha gjanat që unë dosha, sepse kur unë isha 18 vjeçe në Shkodër, kisha punu do vjetë mirë në radio, kisha lujt në teatr mi gjeni me regjizor Serafim Fankon, edhe modestisht të them kam kenë 14 vjeçe dhe kam lujt me Tinka Kurti në Beb Shirokën, që janë shkollë jetet. Kështu që nuk më bate gjë me mendu mu se si shatu i mritun gjanat. Po pra, se këto njerëzit, më s'o kuptoj unë, edhe tonë këto punë që i ke bëllë, tonë këto gjanat, bëjnë ty me kuptu që ne këtu në Shkodër, këtu në Shqipëni nuk na duhet me basi jashtë. Ne na duhet me basi, na duhet ne. Po normal, mora, kjo është totalisht normale. Dhe unë nuk mendoj se këto gjanat që kam bëllë, që po i numroni si me kanë në amizi, se nuk më duke në amizi, me thënë drejten, i kam bëllë unë se... I ka prej Shkodrit edhe shkova në Tiran. Mund kesh njërë sa dush në Shkodrit që bajnë gjana shumë ma tepër. Se onë ashtu si që mund ketë njërës në midis jo të Shkodrit, po në midis New Yorkut që ulin edhe rinë dhe zbajnë asë i gjatë. Më thanë, okay. Ashtë shumë e rëndësishme sa e hapë ti me njën tanë mi gjana që i do me ba. Mësë nëjna mundësit, pa diskutim, duhet mi shqyrtu. A të një ata njërës që i mu më nimojnë me gjetë edhe me shqyrtu mundësit, edhe me hapë me andën, edhe këtë thamë sëzisht që për your viewers of it. Po, bra, po. Subscribers of it. Po, bra, po. Ima ja, shika, kjo është gjaja shumë e rëndësishme që duhet në kuptu gjithse cili. Unë nuk them që modeli që një kjo unë është i mirë, edhe modeli që një ka i tjetëri përbo. Ti e në vetën e parë, ti bërë në tamën. Ashtë i keshë, edhe që ti duhet me arë me basi unë. Për shumë, unë e kam shumë qartë që shumë njerëz e kanë vështirë me kuptu se si unë përbëj 24 vjeç, kam 2 fëmijë dhe nuk kam një punë fikse. I kje gjaja i vështirësan një pjesë të madhe të njerëzve. Por... Këtë e shqitë së në dyqan. Mirë pra mirë, okej. Them, ashtë shumë për mu, ashtë ka kënë shumë rëndësishme me kuptu si një jam unë ma e plëcume. Dhe unë një jam e plëcume të ba gjanët në nëryshme. Të plëcu puzzle-in që unë kam në kry dhe të i dhanë vedit mundësi në mënyrë të vazhdushme. Ashtë kjo e thjeshtë. Asë një ditë nuk është e thjeshtë. Por, ashtë shumë e thjesht kur ti e ndanë me njën, që do me bë? Dhe në momentin që e ndanë me njën, punan në atë drejtim. Dhe unë këtë pëthem, modeli jem nuk është më i miri. Modeli jem është më i miri për mu. Në që ose diket tjetër, këtë model e frymëzon, ose e mëson, ose ka nevoj me njëk, faleminderit, dhe jam gati me shpërnda me te dhe më përpjek me një mu. Në që ose ka një kompliment profesional, që unë kam marrë në një herë një jetë, të betohem, ma ka ba me nëj, pa e menu shumë gjatë, Romina Ruda, që është një njeri që unë e njof prej fëmije dhe kam punu me të në televizion, edhe e kam patu ecë në atë rukëtimin e saj, cila
Një ditë pa dashje, tha, e di si jeti ma jollë, tha, si Zana Fatin. Që thjeshta i ndihmon njerëz me ba, me djerë më të mirat. Po dashë me nani ndihmu. Po pra po, dhe me thanë, një gjo që, pra një përse me dhaja me nëjë, tha, po dashë. Kina një man të kenë, se flasa o për veti, mu më keni mu të kenë, e lë du të pa dhe. Po mirë, më si një vajzë, mu me reklamu një, mundet me reklamu një biznes palestet, po marrë lekë për ati biznes palestet, po e bën, sepse kuptan që kjo është rëndësishme. Nuk jam të reklamu unë hiq palestren në atë mes. I të reklamu në djesina dhe eksperiencë? Unë jam të përpjek, me thanë një gjaj që mendoj që është e mirë, që në vetë parë më ka bësh shumë mirë, që prej 4 vjeç e kam ba mënyrë të emet jetesis të shkumin regullisht në palestrë, që nuk më ka dhanë mu... Më thanë 44 vjeç edhe ti shkon halon palestrë, e një shumë shpesh. Dhe jemi edhe pa punë. Nuk jam mërë pa punë, jam njeri që bëj shumë punë. Nuk jam njeri që figuroj në... O, zëtë, në, vetëm ti e kështu. Në listat e shtetit në punë. Jam mërë nuk jam vetëm onë, kështu po thjesht. Shakak ishte. Ka i herë dritat vinë të një njeri pak më shumë. Unë përgjithisht bëj zhurmë, pranej edhe... Edhe pranej ki bëj zhurmë, edhe të unë, edhe unë kur hi të shpia jo të edhe blendit. Shpia juaj edhe blendit ku duket në shtëpi të vogël të artistëve të muaj, që ishte një nga projekteve që ti ke bërë kur ke qenë çik më vogël. Po, për shtëpitë e pionerit. Shtëpitë e vogla të artistëve të muaj, që është për qendrat kulturore të fëmijëve në për Shqipëri. Aty i dedikohet. Edhe për titullit, unë nuk e di çka ka kanë projekti, por duhet të kanë diçka lidhje me artistët e rëndësishëm të këtij vendi, po ajo që me çfarë lidhon me vendin? Po, yes. Shoh që ke diçka më thon. Shtëpitë e vogla të artistëve të mëdhej janë një reflektim cilin unë e kam bë me Manjola Bregasin, me një njeri që e njoh prej punët, po që më ka rezultu një nga njerëzit më të rëndësishëm në aspektin emocional dhe shoqëror në jetë. E kena bë bashkë me mbështetjen e Ministrisë Kulturës, por me pa diku në 2014 duhet ta kena bëte, por me pa si ishte gjendja e qendrave kulturore të fëmijëve në Shqipëri. Sepse për këtyne qendrave kulturore të fëmijëve dikur shtëpitë e pionerit, ne kena sot tan gamën e artistëve të konsoliduar në Shqipëri. Kan kalu atë prej tyne siç kanë kalu muzikant përmes festivalit të fëmijëve në Shkodër. Dhe deshme me pa çanot sot në Shqipëri, sepse un mendoj që nëse ka një krim, po krim, që bëhet në Shqipëri, është mos trajtimi me seriozitet i fëmijëve, edhe i kohës tyne, edhe i drejtave tyne, edhe i mundësive që duhet mi kriju. Sepse ne jena sot një vend që fëmijët i kena të fundit. Edhe ky është një gabim i pafalshëm i shoqërisë, edhe institucioneve, edhe i shtetit, edhe i kujt dushti. Dhe kjo ishte ajo perceptimi që ne deshëm me tregu edhe që na rezultoi shumë trondic, me të thënë drejtë. Te fëmijët, se unë synoj që këtë emision mos vendi vetëm bashkë me shoqërtë mi, po edhe njerëz çdo kush sepse është një konglomerat edhe. Synoj që vendi gjithkusht edhe kam përshtypjen që duhet të ketë print tani. Çfarë mendon ti se duhet të bëj një print i mirë? Edhe kur unë e kam shkruar që unë kam një listë për gjithë çfarë, për shembull my wedding ose emra fëmijëshit më i vuajtur ose bio Instagramit ose lista për gjithçka në këtë botë, unë i kam. Edhe para se më bëj print, unë kam shkruar që duhet më konsultu me një astrologe se kur më bë fëmijën, që kur më dal fëmia më kanë më ose jo. Unë s'e kam mendu hiç kështu. Unë kam pas listën time para se më lind fëmijë, që ka pas të bëjnë me siguru maksimalisht ata që mund sigurohen. I këtë kam edhe unë, që kam dashur të pyet dikën si puna jote edhe e Blendit. Se unë ne nuk kemë marrë me astrologjin, ti je i sigurt. Jo, ja, ja astrologjin. Po unë shoh si print mirë për shembull. Edhe kur hi te shtëpia jush, një përgjegjësi që do të thonë gjërat e duhuna, gjërat e është e vërtetë kjo. Do të thonë gjërat e duhuna dhe gjërat e mira, sepse për mua. Do bëjmë film me bilet. Aja për mua është shtëpia e vogël e artistëve të mëdhenj për mua. Okej. Okay. Edhe ke një bibliotekë shumë të madhe. Edhe si duhet më sjell një premë mirë? O çfarë duhet të bëj një premë mirë? Nuk e di. Okej. Okay. Me kanë prind, unë mendoj që është një gjë që ti e mëson. Mm. Nërko,
por si tana gjanat e tjera, duhet me keni hapun me mësu. Menoj që kërkush nuk e din ma mirë se sa prini i vetë që duhet me ba me fëmin e ti, po ashtë shumë e rëndësishme që prini me pa fëmin si përgjithësi, edhe me pa fëmin si individ, mos me pa si zgjatim të vetë. Unë me shumë kënaqësi shofte të dy vajzat tona, gjana që ato kanë prej me, të se prej Blendit, dhe ngjashmëri, dhe ndryshime, fizikisht, në karakter, etj. Po nuk kam nërmen me një ku që në përshpi me pas edhe një majol të vogël ose edhe një blend të vogël. Fëmit janë individ, edhe ti si prind, duhet mu përpjek maksimalisht me i dhanë atyne hapsinën si ata mu zhvillu. Gabimet e mëdhaja që bëjnë print sot me nëjon, se nuk e di që bëjnë mirë, se gjithë se cili është një model në vedi, mërëna familjes vetë, mërëna traditës vetë, mërëna mënyrës si funksionojnë, a i që mund të funksionojnë në shpitame, nuk funksionojnë hishë në shpitane, dhe më thonë njërës shumë të nëryshëm një prej tjetërit. Po një, dhe më thonë, një gjë që unë shof janë gabimet që bëjnë. E para është mos më kushtu kohë dhe vëmendje. Edhe e dyta është më përpjek maksimalisht me i siguru çdo gjë. Edhe e treta mendoj që është mos më lan me kanë fëmijë. Mendoj që na kena një ngut të madh me i rrit fëmijët. Ndërkohë që ti i vogël mundesh me ken për pjesën më të vogël të jetës tënde. Edhe me ngutena me imsu, do të thënë, ne ngutena atë fëmijën e vogël me fut në rresht. Ngutena për shembull, e kena kurrikula shkollore shqiptare është të tmerrshme, është do të thënë e dhunshme. Ti e merr atë fëmijën 5 vjeç e i thua ulu, shkruaj viza, mëso shkronja, mëso me recitu, mëso përmend. Ndërkohë që në synimin tënd duhet të më bëj ç'a? Mi mësu, me jetu, me pas njëjat të tyne, me shprej njëjat, me njof tjetrin, me pranu tjetrin, me pas ashtë hapsina jeme dhe ku duhet mu tërhekun që me të lanë dhe ty mu zhvillu, edhe mos mi fut kështu fëmit, ti e nëzan si mirë, ti e fëmi mirë se e ban këtë vizën drejt, kurse ti që se ban këtë vizën drejt nuk je i mirë, edhe ti duhet marrë dhe një herë në parashkollorë, mu mësu me ba vizën drejt, që kur të futesh në klasë pare, viza jote të jetë krejtë drejt. Kujt i duhet ajo viza drejt për një fëmijë 6 vjeç. Masenena ne kemi një problem të madh që nuk prodhojmë programe edukuese argëtuese për fëmijët dhe fëmijët i ke para televizorit ose para kompjuterit tu pa të njëjtën gjë që po shef edhe prindi edhe gjyshi. Edhe teknologjinë shumicën e rasteve kena kthyn babysitter, japim fëmijëve i plasim i celularin dorë për mi dhanë me hangër, për me na lanë rehat. Për me shkuni me bëthajt, hajtë ti me mua dhe majtë celularin dorë dhe shif qatë dush. Nërkohë që jasë duhet mi athan heq, apo duhet mi athan me moderim? Me moderim. Jo se unë kam një fëmijë, por unë... nuk mund me bëtë qdo pyetje për vedi, kur du me mësu edhe për kur të rritem. Kjo është një pyetje, kjo është një gjë që... Me taman të thëmë, me taman. Po më kujtër një të qufëja, kur e më kenë në fmite, ka që bëshaka, thëtaj, kjo është një film, mi thëtë për të rritur, më se shifë një tani, dhe qufëj i kthej, dhe një po e shofim të ashtë, dhe do e kujtojmë kur të një dhe të fjurë në pompon. Qa do me më kujtë të ashtë prapë? Po pra, kje, exakt që, i kjo që ishe të thonë, unë ti bëj këta dhe mi me ka që këshëri për te, sa fjale bukra këshëri. Një prej trenusave kur bëna një trenim për një gjoja tha që nuk dina me zgjidh në nuk momentalisht për shumë unë nuk mundem e ken milioner se nuk mundem e ken shumë i pasur në këtë moshë sepse mundem e ken për nuk jam sepse në nuk dina me zgjidh gjana edhe po të kishim dit me zgjidh gjana më tha po të kishim dit me zgjidh gjana edhe po të kishim pa me një sy kritik gjanat pa në nuk mundem e mi pasur sepse printe mi mu më sigurin gjithë qa unë mendoj që ky është problem i madh i shoqërisë sot. Sepse prindë më sigurojnë gjithçka dhe unë nuk kam, do thonë kam praktikisht gjithçka që më duhet. Kjo është e vërtetë. Mami dhe babi, faleminderit që më lanë të bëj misionin. Dhe
më shqigurën shumë gjana dhe nuk shafe një si kritikë se qa na duhet edhe më mundu me zgjithë këtë gjanë. Nuk është thjesht kja. Unë mendoj që të të siguru tane gjanat print të heshin mundësin me bë përvoj, mundësin me u gëzu gjanave të vogla, mundësin me zhvillu fantazin se asë gjanë nuk të zhvillon fantazin ma shumë se sa kur je i mërzitën. Duhet mi lanë fëmit mu mërzit. Duhet mi lanë vetëm të dhoma e tyne. Mund duket për momentin dënim, por në fakt ata të najtë të mërzia e tyne kanë më zhvillu fantazin që kam ju dash për ta njetën. Edhe duhet me e po prindin si një njeri që ashtë aty me të dhejsh. Unë për shemull nuk kisha dash të kur që vajzat e mia me pa të unë një njeri që mund vinë me tregu çdo gjë. Un, a mendon ti se fëmijët e tu duhet me kanë shokë të tuja apo ti duhet të marr vajt? A ke thënë dikon tjetër po se di tamam mendimin? Nuk mundet me kanë prindi shok. Mhm. Është such a bullshit. Prindi është prind. Prindi duhet me pas të kufizume marrëdhënien me fëmijën e vet deri aty ku ajo marrëdhënie duhet me kanë. Un nuk jam shoqe vajzave të mia. Un jam njeriu që duhet që vajzat e mia të dinë që në çdo moment jetës tyne, ata mundën më ardhë te un për më kërku një mendim, edhe për me më kërku zgjidhje, edhe unë me i nimu. Pa tjetër, mundën me diskutu me mu qarë dhe lëgja që ka të lojnë në përmën. Po jo gjdo gja që nëllë. Ata janë individ, duhet me ba përvojat e tyne, gabimet e tyne, me gjithë hapsinat e tyne, edhe mu ba gati me jetu jetën vetë. Që, nërkohë që ti fletë, unë shof shemoj të një prej bizneseve që ti e pëlqen shumë, gojgadicet, nuk në lejohet me bë reklamë, shos na vërtet kush. Okay. Të një prej bizneseve do përkërkoj një banakjera dhe kamerjera dhe diskutu me sot. Unë nuk kam mundësi me shku, por po fliqë me shoqet të temen që ashtë ti mundësia punë se ho, apo në ata vojzët janë shumë të mirë, të mësojnë si me bë punën. Nuk lejnë print me shku, edhe se si pyetje, edhe nështë nuk, e di që nuk e ke pas nevojen për mjo, mi bimë printet uj, po si duhet mi bimë na, print tonë për me nëllon me bë gjana. Për me nëllon me shku me punu prej 3 dhe 11 natë. Në qoftë se je mi 18 vjeqë, ti je adult. Po nën. Nën 18 vjeqë nuk mundesh me punu me ligjë. 16 mundesh me fillu diqa me punu part-time, që se s'ka bëjë. Jo, mi bin edhe për shkak për dikën që dëshirojmë, se si më na pranu për gjën, ose mi bin për gjëra që duhet mi bin, por që nuk na i pranojnë. A di si është puna? Unë mendoj që na duhet A duhet më mundu mi bin? Jo, më jo, shikam. Bëna shumë pyetje, fal. Nuk ka problem. Ne në familje jemi një grupim individësh, që zhvillona secili individualisht edhe tan bashk njëkohësisht. Shkojmë të zhvillu tan bashk njëkohësisht. Është shumë e rëndësishme që ne mos më prit më bë 18 vjeç me i tregu prindve kush ne jena. Po me fillu me marr përgjegjësi, qysh se ti je krejt i vogël. Për shembull, te shkolla ku ishte Hana, un kam pas një debat me shkollën sepse prej një pjesë të prindve, edhe prej mësuesve u përkrah ideja që me u kriju një grup në WhatsApp që mësusi me i pru prindve detyrat që kanë fëmit. Që fëmit tanë prind me dit kush janë këto detyra dhe fëmija mos me ardhë asë njëherë pa detyra se tanë e din. Unë nuk menoj që është kështo. Se? Unë menoj që fëmija është kënë shkollë edhe me mësu përgjegjësinë që detyren duhet me majtë nën vetë. Detyrat janë të fëmis, nuk janë të prindit. Unë menoj që fëmija duhet me hyrë në dhomë dhe ti mi thanë të shi ti futesh atje dhe bën detyrat. Dhe në që se ka një gja që ti skuptan dhe unë mund të nimoj më thirë. Po unë nuk jam aty me të thanë të ishë nëherë, ullu bën detyren, ullu bën detyren, ullu bën detyren. Se e ka emrin detyrë, edhe ashtë e jotja. Për në arsin tjetër. Dhe më falë, dhe në qoftë se ti nuk je i përgjeshëm këtë herë në klasë të parë me shënu me të kuqe që ka me shkru 2A aty, javën tjetër mësoj që ke me shkru 2A. Dhe po se mësove, mos merr dhe. Që janë këtë dhejta fiktive? Që na duhet ne një nxënës që maroka ta në dhejta që ja zgjidh mami detyra në shtëpi? Për që më duhet mu një fëmijë ta në dhejta i kësaj natyre? Si mi bin print? Si mi bin print ti si individ? Si mi bin print që mund duhet me punu për me pas atë 300 mili ekshin tem, ose 200 nësa mili ekshin tem, prejnë 4 dhe në 7, ose... Me thanë drejta mund... Si mi bin që me bë gjane, sepse mund duhet pavarësi. Fatmirësisht nuk është fati prindve të mi, na njifën, ha? Edhe fatmirësisht nuk është fati prindve të mi, por
jam të një rreth ku është fati disa njerëzve rreth rrotull me jetë. Edhe ka, edhe prap në nevojë që un duhet të bëj një gjë për këtë. Duhet me prit me e bë këtë gjan kur bash 18 vjeç që do të fillo punë. Ti duhet me e marr këtë hapsinën tënde që është lindur. Gjithkohës, okay. Me tana gjana, duhet të marr gjana përsipër në shtëpi. Edhe mos me prit, më fal me të çu edhe mafjet mami për mula, duhet më çu vet kur i ndon. Pra do të thënë duhet me marr përgjegjësi në shtëpi, më bë individ. Kopak, derisa të mrrish edhe përball njerëz të shtëpis, familjarët tu, prindë tu, çofin që nuk kanë një vazhdim të organit ty në trupit ty që del atje, është njëri tjetër e përball. Okay. Dhe ai njeriu tjetër ka nevojat e veta. Dhe mu, ta them të drejten, më duket parahistorike që me diskutu në 2022-shin, me marr leje prej prindve, me shku me punu. Dhe me thanë, ky më duket jo problem, po ky nuk di çam duket mu, me të thënë drejten. Unë them që në qofë se ti jetë 18 vjeç dhe ligji t'jep drejten me punu, ti qohesh edhe shkan me punu. Okay. Dhe në qofë se prind nuk janë bindh, ashtë problemi i tyne, mas 2 muaj shte po bindh. Ok. Edhe për me kajnë, nuk është një vajzë e mirë, ose... Pa, hajtë të përkufizojmë që a vajzë e mirë. U, t'lutëm të përkufizojmë që të në thënë vajzë dhe djali mirë. E kam shkru, por e kisha të shkru me në mana dhe unë kam shumë nevoj me ditë se që është vajzë dhe djali mirë. Mas të rëdisim bindje, mas si ta thojmë këtë. Nuk e di. Nuk kena shumë në gjuhë, sa. Ok. Presim e dalë në Spotify për më në gjuhë shumë. Ok. Unë nuk kam një përkufizim që është një njeri i mirë edhe një njeri i keshë. Unë them që ka disa parime që s'duhet me i shkel njeri o kur. Njeri o s'duhet me vraken. Edhe njeri o s'duhet me vjedhken. Edhe njeri o... Me dashje s'duhet me i ba kur kërkujt keq. Me dashje, pa dashje mund t'i bajmë njerëzve keq. Pa dashje, na falni tanëve që jo kena ba keq, pa dashje. Me dashje ja. Okay. Këta janë tre gjana shumë të rëndësishme. E parë. E dyta, ashtë mësënajna krejt në vartësi të ambientit ku ti jeton edhe të njerëzve që dënë me shëqyru me ta dhe me jetu, se mund është me ke një vajzë shumë e mirë që ose din me gatu mirë, mund është me ke një vajzë shumë e mirë që ose silesh mirë me prind, mund është me ke një vajzë shumë e mirë që ose hap gojen, hiq, mund është me ke një vajzë shumë e mirë që ose flet të nditen. Pra, varion, si okay. Gjithë shka në këtë dynja, edhe kjo qështja, kush është ideali mirë, edhe kush është i vajzë mirë. Kush është për mu, do me ditë ti. E para këtë trija që të thash se këte janë të pa diskutushme, mos mi bë kujt keq me dashje, mos me vjedh dhe mos me vra. Është e pa diskutueshme kjo gjë. Mendoj që kush në botë dhe të mendoj që unë jam njeri besimtare, nuk ka drejt me të marr jetën, do të thënë është edhe me ta cënu jetën, do të thënë është veç e jotja, edhe veç ti mundesh me pa të ndonjë. Atë, ju lutem, ton njerëz që ne join, nxjerr një letër parë, mos vrisni, mos vjalni edhe mos i bani kujt keq. Mos i bani kujt keq. Unë kisha me vlerësu shumë njerëz që sillen mirë me ata që janë poshtë tyne, njerëz që ndihmojnë tjerët, edhe njerëz që përpiqen në një marrëdhënie të vazhdueshme me marr të dhënë. Pra do të thonë mos tu dhanë prej vedit me i marrë gjanët edhe me i mritë gjanët. Këto më duken mu njërës të mirë. Ka herë këlloj për kufizimit mundet me kënë këshu shumë romantik, po... E romantikët jo? A jam unë romantike? Jo, si jam unë. Që të më thonë romantike? Po se si termë... Ja këshu me të rënda fila, me qokolade. Jo marrë qëfar të rënda fila, e qokolade. Zbajt fjallë, unë jam njëri... Njëri tulipanash. Ja mor, jes jam njëri as tulipanash, që unë nuk arrim e kuptu pëse duhet me zhgull lule për më të regu që me më për mund. Ashtë me i bo kesh luleve, nuk kam nevoj me më për lule, heq. Nuk hi heq të njështë romantik. Ose keq unë romantik, ose. Ja, unë mënej që në një mardhani njërzore, me ba tjetrin mund një mirë, ashtë gja e ma romantike që mund është me ba. Me gjithë si njëhet atë tjetri mirë, me së nëna, ashtë tjetër punë. Mu, si mban mundi mirë, dhe me ditë ti, e
Për se qatë banë ty mundi mirë, kalujem të një rubrikë që ti nuk e din që nga kejna. Okay. Kajmin klishe, nuk ashtë të sponsorizume për biznesit. Okay. Po shpresojnë që me kene sponsorizume se nga duhet një sponsor. Okay. Klishe. Të të ronë, dororon, dororon, sigla. Okay. Që të më thanë dashni për ty? Ashtë shumë i gjanë si koncept. Do me thanë kështu si dashni si, si mardhanje në qift, apo do me thanë kështu si në përgjësi? Po, dashni atë kuj... Po, po, në qift, në qift. Në qift. Qift. Atë kuj të në përshavën. Të ecë rrugës, të ecë makina, të më gjuj kanga. Që të më qëtë kujtanë? Qëtë kujtanë ty? Qam kujtanë mu dashnia jeme? Hmm. Fjole dëshni, ose ndjenjë, ose eksperiencë, ose... Një gja, Hana, kur ka kene vogël, mendoj që ka thanë për kufizimin më të sakë kësa gja. Se ka thanë që me dashtë fërë diken, dhe me thanë, me pas qef me na e me te pa e bezdis. Kam postullin sa kam kështë. Kështu që unë këtë rest për perifrezoj Hanën, se me ta mamë, me ta mam ashtu e mënoj 100%, që me dash të farë diken, do me thanë, me pas qef me nej, me te pa e bezdis. Shka do të thotë që bami ju këthy historis te me kryesore dashuris njët, se unë nuk jam prej aty në njerëzve që them që unë kam dash të veqi herë njët, se nuk, kaken, nuk ashtë e vërtet dhe nuk kam se me rajt këtë gjo, por them që jam një njeri që jeton prej 26 vjeç të njëjtën histori dashurie. Edhe për me kuptu ti pak më shumë. Sa por që nuk e keni mrit hala kulmin. Pa normal. A di pse? Do shon ta bëj por po. Ja, a di pse? Se un për shkakun që se ka një shprehje që më duket shumë klishe. Biles janë dy. Janë e para e dua atë si ditën e parë, vjen me vjall për kësaj gjëje. Më vjen mi thanë aty në njerëzve, nëse marrëdhënia ju është si ditën e parë ka një problem të madh te ju. Nëse ju se keni lanë njëri tjetrin mu zhvillu, edhe marrëdhënia tuaj mu zhvillu edhe me kuptu që është një gjë që evolon, edhe që duhet mu ushqy, që me ecë përpara. Me dash diken është një zgjedhje që ti e bën për ditë në mes ose në darkë kur tu shteje. Dhe thu, a duon që kjo ditë me kanë prap. Ma thuaj edhe dyta se do të tregoj një histori. E dyta është, ai është gjysma ime më e mirë. E urej këtë shpër. Me shkru këtë një të rënda fila disiden. Edhe me paket mil ga 1400 lek që ashtë. Dali si dojnë me mu më se provoni kur. Sepse realisht, unë mënoj që na jena njërës të plot si individ. Dhe na zgjadhi mënaj me tjetëri. Nuk na duhet tjetëri pa tjetër. Na mundë na mënaj për bukurit zotit vetën. Dhe falë shkencës që ja zhvillun maksimum sa do të ketë kundërshtar kënë botë me bave fëmi të kanë krejt vetëm. Pra mos me të dasht a i njeri u tjetër si do mos dëshmëri e keqe që s'ke qa banë dhe duhet se zbanë. Të rënda filin e blejme dhe vetë. Por nuk e dumër atë rënda filin se në qmena, edhe të rënda filin nuk arrimi kuptu si mund kënë sukses një gjë që s'ka as erë edhe që po të lutem. Kalbet pa, pa. Adi që dhe më thonë romanticitet, 53 filat vëm një formë zemër të shkru me më për manjolat në mes me të rënda filat bardhë. Hiç për mua kjo gjë. Ti je shumë kisha humbur për shkak. Dhe po them që na jena individ, edhe na zgjidhim ndaj me një individ tjetër. Dhe gjaja më e bukur që ti mundesh me bën një marrëdhënie, është me lënë tjetrin mu rrit, edhe mu zhvillu, edhe mu ndihmu mu bë, edhe ai tjetri bash me ty varianti më i mirë i asaj që ai don me kanë, edhe ti më vazhdon me dash të fart atë variantin e ri që bëhet. Mërdin më një gjojtë është më ka thonë, në kena ba një demo të këti emisionit me Ergys Kavajen, edhe më ka thonë që duhet... Sa herë kena përmenë Ergysin sa? Pa burri mirë. Edhe më ka thonë që duhet me... Apo më ka thonë Fatjon Tajipi, si jam i sigur për qënë cika kjo, më ka thonë që... Pa ki do moshë dhe temë, nuk e pëse marë me në gjithë qa, pëthuj. Më ka thonë që duhet me... Duhet me një gjuhë për me kuptu edhe jo me ba piti në rallës. Edhe unë të një gjovë i tesha, më kuptova një gjovë. Në fakt, kuptova dhe reflektova në rritë një gjatë. Unë kam nevoj me i dhanë në përmjet kësaj hapsine, një mesaj, dy qifteve që janë grupin të më shëshnorë, okay. Edhe të dy, në katër telefonet e tyne, kanë katër aplikacione, që quhet një aplikacion që e varme, se së do në me dhanë reklam për qiftet e tjera, që është një aplikacion ku ti gjërmon personin se ku atë shku. U qysha, po që atë duhet? Po kanal pasuar të një një tjetërit. Edhe këta janë tri?
Janë 16, 17 vjeqa, 17, 18. Vjen shumë keq për ta, ka që mundëm ta. Vjen shumë keq për ta. Në një madhane... Sepse ti po thoshe që duhet me lanë tjetër më zhvillu, edhe me pas tjetër, me pasordet e tjetërit, me pas WhatsAppin e tjetërit në telefon tam. Po që i duhet? I shala nuk marrin e natë dhe nuk me më mullo me ta. Me leje, po që i duhet? Po me pa se që shkruj unë. Në thonë, unë rri me ta dhe njërës, e i du shumë fort për disa arsye tjera, po kjo më duke shumë absurde dhe ja kam thane dhe... Lutem si mama dhe si besoj që dona edhe 2 orë emision me sqaru këtë gjën more. Po nuk e di, nuk e di se si më i bind që kjo gjë nuk funksionon. Edhe po sigurisht që kjo nuk funksionon. Kjo është gjëja më e tmerrshme që mund të bash një çift. Ti ke nevojë me pas besimin e tjetrit, ai tjetri me pas besimin tan. Dhe nëse ti nuk ke besim ti një njeri me cilin vendos me kalu kohën tënde, po them jetën tënde. Atëherë që të duhet këj njeri. Edhe nuk besoj se ka një moshë caktume, po sidomos ka shtri. Nuk e di. Edhe i thash mam, ja si shpikon këta shprejhet, po i thash mam, ti personi që kur nuk ke besim që qeni jo të komet në një shpi e lidh. Pa nuk jena të folë për qejma? Pa di, po. Jena të folë. Më nëva më bëjë metaforë. Pa pra, jena të folë. Pak si gabim? Në të folë për njerëz, mora, dhe njerëz duhet... Prapse, prapë, lidhë një një tjetërin. Në thonë, unë të lidhë ty, për me të paku shkanë... Pa, disi është punë, ashtë qështje mënësjet, edhe ne kena, edhe fjallorin e kena shumë të shumë tut. Kur dikush është një lidhje, dëshurit dhe më është i zanë, është i zanën. Si me kanë hapsirë, teritori, rëthume, e kam, më thënë më falë, me që ti i kishef qenë, e kam urinu këtë zonë, dhe që jam, ja, a kuptanë është... Dhe së përmi afru qenë të tjerë. Së përmi afru qenë të tjerë, a kuptanë të është qështje kulturët kjo gjëja. Unë e shoftë të të mërshme, më thënë, unë nuk kam piken e... Kjo më drejtë se dhe më qafë, kjo nuk kam piken e kuriozitetit me ditë. Ku është ai tjetri? Çam duhet më me ditë ku është ai tjetri? Po di këtë binën tonë, po më duhet të kem ja thën ti. Ke thëmon. Po ata mund thjesht mund të më rryj mës kësaj. nuk e di. Nuk ka kjo mënyra. Nuk ka kjo mënyra. Domethën un kam njoft njerëz që 16 vjeç, 18 vjeç janë lidh me dikë, lidh që një mënyrë tjetër është shëmtuar, domethën kanë filluar një marrëdhënie me dikë. Si janë lidhësh prap e dhunshme, janë lidh, janë zan, janë pu. Kanë një emocion të përbosh. Janë një marrëdhënie me njëri tjetrin. Dhe ti duhet me pa marrëdhënien me tjetrin si një mundësi që ti me njoh një tjetër dimension, jo me zvoglu dhe dimensionin ku ishe vet. Nuk të duhet kja për mu mushtu kjo lidhje. Kjo lidhje duhet për mu hap. Edhe kjo zot më ka një luftë e përditshme, po një hapsinë ku ti je i lirë dhe i lumtur. Sigurisht. Edhe ti zgjedh me bëu këtë gjën, por ç't duhet për me treguar në Instagram që ke partner ose me i shit mend aty në klasë që ke partner. Sa bukur, është bukur me dal me i vajzë, bukur rrugës edhe kush pas ka zonë ke? Nuk e di, nuk e njoh këtë realitet, nuk dua as me e njoft as me harxhu energji. Nëse dikush ka nevojë për mendimin tim, unë mendoj që një marrëdhënie me funksionu edhe me ec përpara duhet po ta përsëris edhe një herë me lanë njëri tjetrin me zhvillu variantin e tyne më të mirë, edhe me kuptu që edhe ky varianti më i mirë të pëlqen prapë. Edhe nuk ka një dikush i ri që ti se pëlqen më, se mundet më ndodh edhe kja. Por po them, këtu me atë përvojën e njeriu të më të rritun, po të them që kanë pafund njerëz 18 vjeç që janë lidh me njëri tjetrin dhe kanë ndërtuar jetën e tyre me njëri tjetrin ashtu ngusht. Kanë bërë edhe fëmijë dhe 30 vjeç, andra e tyne ose edhe realiteti i tyne ka kanë që kanë tradhtuar më herë njëri tjetrin. Okej. Okay. Kështu që sa ne ko xhami kanë filluar me na bë me durë me ka më shumë se sot ti. Po. Qi duhet me miu. Po normal se edhe pak e teprum. Edhe ti si je shumë person fizik, po për shafime, për shaputje ka shumë emocionon edhe ka shumë du fort me tamam. Faleminderit shumë. Edhe shpresoj të kem kanë mirë. Lutem i thuj tani kritika çike jashtë jashtë transmitimit, pa tjetër. Unë të përgëzoj shumë për emisionin, jo se duhet me thanë që të përgëzoj, për sepse është i guximshëm, edhe kjo është shumë e rëndësishme, është një për aty në këshillave që unë japë në mënyrë të vazhdueshme kur mentoroj të ri. Duhet me guxu. Duhet me guxu. Ju a kam thanë gjithmonë
një shprehje që mua më ka thënë Serafim Fanko kur kam qenë 14 vjeç, edhe ai thotë detyra e një triut edhe një artisti tri është me i hap tonë dikt. Edhe mi moderu vet. Edhe më sonajna është tonë mundësia mi lanë formën vazhdim. Edhe këtë kam një të një trenimi jote. Edhe me gjithë njështë të duhum që të nimojnë mi lanë formën e duhum, po ti duhet mi zhvillu tonë gjanat, mos më myllë, mos më pas, ka pak që të vetë dhëtë mi kry. I vetë i limit në konglomerat, është koha. Si mi ullë këtë është ti.